Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në kanalin tim në YouTube. Për të gjithë ata që nuk më njohin, ne emri më Xhuljo dhe qëllimi i kanalit është promovimi i vlerave të trashëgimisë kulturore dhe natyrore të Shqipërisë dhe trevave shqiptare normalisht. Sot jam në Prizren, një qytet i cili ndodhet në Kosovë dhe mund të themi që ka qenë kryeqyteti historik i Shqipërisë me formimin e lidhjes së Prizrenit. Pikërisht për këtë arsye tani jam drejtuar drejt shtëpisë së lidhjes së Prizrenit. Shihemi pas pak. Ky është kompleksi monumental i lidhjes shqiptare të Prizrenit, nëse mendoni që këto janë godinat historike të trashëguara që nga momenti i ndërtimit e keni gabim. Pasi gjatë luftës së fundit të vitit 1999, digje të rësisht ndërtesa e rezidencës qeveritare të lidhjes së Prizrenit, e cila do të rindërtohet në qershor të vitit 2000. Këto janë disa nga ambientet e brendshme të kompleksit, të gjitha eksponatet që shihen janë origjinale. Unë kam vetëm një vërejtje për mënyrën e konservimit të veshjeve. Zakonisht nuk duhet të mbështeten pas murit apo të kapen pas murit me gozhd, siç realisht janë kapur, gjë që e cila ka sjellë edhe dëmtimin e tyre. Tani po shkoj të vizitoj Kalan dhe kjo është rruga që të çon drejt saj.
dhe me këtë pamje nga lumbardi Prizrenit, po e mbyll videon time për sot. Ju falenderoj shumë që më keni kushtuar kohën tuaj. Ju sugjeroj nëse dëshironi normalisht të bëni subscribe kanalit tim në YouTube, like ose koment videove dhe ju uroj një ditë sa më të mbarë. Ja kalofshi sa më mirë. Hey, come rich stop me.